Nuk është rastësi që sa herë goditet mafia italiane dhe rrjetet e drogës në Itali, përgjimet ndjehen në dritë, korrupsionin në shkallë të gjerë të majave më të larta të pushtetit të Edi Ramës. Është korrupsion që drejtohet nga mafia dhe ushtrohet me miratimin e kryeministrit dhe kukullës së tij në Bashkinë e Tiranës. Shqiptarve u ka ardhur në maj të hundës dhe janë lodhur duke dëgjuar Edi Ramën dhe justifikimet e tij, sepse Edi Rama gjithmonë thot ai nuk di asgjë apo ai nuk do t'ja di. Por qytetarët e kanë të qartë se kjo është qeveria më e keqe dhe më e korruptuar në historinë e Shqipërisë. Për 8 vjet me radhë Edi Rama na ka kthyer në dekada mbrapa, duke na vënë në rrezik sigurinë, ekonominë, të ardhmen e secilit prej nesh. As mafiozët italianë nuk na shohin si një vend që mund të integrohemi në Bashkimin Evropian. Përgjimet e reja të antimafias italiane na tregojnë se me Edi Ramën, Shqipëria konsiderohet si Kalabria e viteve 60. Një vend ku mafia vepron si në shpinë e vetë, duke patur ortak 20% drejtuesit kryesor të pushtetit. Edi Rama dhe Erjon Veliaj e din se sa thell janë futur në biznesin e mafias. Prandaj nuk ju japin qytetarve përgjigje reale, konkrete, se sa janë të përfshirë në biznesin me mafian italiane për mes leve të ndërtimit, koncensioneve apo tenderave qeveritarë. Minimalisht, Edi Rama, në vënd të malkimeve për media dhe mohimeve të përgjimeve, si që e ka zakon dhe bën gjithmon, duhet të paktën të ruante për Veliajn të njëjtin standard që përdori me një eksponent tjetër të rilindjes, Sajmir Tahirin. Në të njëta të rethana, për përgjime të njashme nga antimafia italiane, Tahiri u largua me dorheqje dhe është në një proces gjysor. Me Veliajn dhe pa Veliajn, për Edi Ramën nuk ka rrugë shpëtimi. Njerëzit e kanë kuptuar se Rama dhe marionetat e ti në përbashki, ministra dhe njerëzit e tjerë për anti, shqetësohen vetëm për veten e tyre dhe për parat e tyre.